Pas dy javë negociatash në Madrid mbi trajtimin e ngrojes globale, delegatët nga pothuajse 200 vende ndronë deklarata me thirrje për shkurtime më ambicioze të gazeve që shkaktojnë efektin serë dhe që po ngrojnë planetin, si dhe për të ndihmuar vendet e varfra që po vojnë pasojat e ndryshimeve klimatike. We invested a lot of energy. Kemi investuar shumë energji në këtë drejtim dhe është shumë zhgënjyese që në fund të ditës nuk kishim në gjendje të arrinim një marrëveshje përfundimtare. Por duhet të mbetemi të përkushtuar që të vazhdojmë diskutimet për këtë çështje shumë të rëndësishme, u shpreh përfaqësuesi i Brazilit në konferencën për ndryshimet klimatike. Tregjet e karbonit, të cilat ekonomistët i konsiderojnë si kyçe për sigurimin e stimujve për nxitjen e botës drejt modeleve të rritjes me ndotje më të vogla nga karboni, mbetet një nga çështjet më të mpreta për të cilën u vendos të lihet për diskutime në takimin e vitit që vjen në Glasgow. We hope that we will be able. Shpresojmë që vitin tjetër të arrijet një marrëveshje mbi tregjet e karbonit dhe ndërkombëtarizimit më të shpejt dhe më të mirë të saj, u shpreh përfaqësuesi i Bashkimit Evropian. Caktimi i një çmimi mbi emetimet e dioksidit të karbonit, ndodhë si kryesor që krijon efektin serë, do të bënte që tregjet të mundsonin për vendet dhe kompanitë që të tregtojnë licencat për emetimin e karbonit që mund të reduktohen në mënyrë të qëndrueshme. Kjo do të nxiste teknologji me ndotje më të vogla për mjedisin. Vende nga Evropa dhe gjetë u shprehen se është më mirë pa një marrëveshje mbi rregullat e shkëmbimit të lejeve për emetimet e karbonit, sesa një marrëveshje dobët që mund të dëmtojë disa mekanizma ekzistues rajonal për ndotjen.